që mrena vetë vendosës ka deputet të atill që votojnë kundër vullnetit të Albin Kurtit dhe për këtë arsye vendi shkon në zgjedhje dhe ata zgjidhen ose hin listë për deputet. Nuk është çështje të vullneti Albinit, është çështje të vullneti i subjekteve që kanë sjell emrat, oj shqipe. Emrat janë të ju kërku me u sjell nga subjekte tjerë të propozuar, jo nga VV-ja. VV-ja i kanë nxjerrë emrat e saj. Kush është një deputet i VV-s i cili do të votonte kundër një marrëveshje që e ka rrit Albin Kurti me një subjekt tjetër për një kandidat. Një marrëveshje, zoti Kurti tha nuk e ofroj, nuk e bëj, pa e qunë në strukturë të subjektit tim, sepse nuk dalë dhaunë e atil. E që një propozim, edhe ata ja votojnë kundër. Hajtë përmemi kush. Jo ata, po ka. Kush për shkak? Pa votuar kundër rezolutës disa deputet. Po tjetër rezoluta s'ka kur fare efekti, për rezolut nuk shkojnë zgjedhje. Okej, a mund vetëm pak. Votojnë diçka që e çon vendin zgjedhje. Shkojmë te krenarin. Ati përgjigjem çollakut. A desha ti përgjigjesh? Po desha ti përgjigjesh se pat shumë dëshirë me dëgju. A ishte pyetja jote për nën pyetje ishte. Për Çollak, a je me neve, a je me ata? Se u bën nervoz tash me lehtë. Jo. Jepe 5 minuta të. Jo nervoz nuk kam nevojë. Me shumë na më thon fjalin dhe në fund se më